Këngëtari Luiz Elli ka postuar disa fotografi gjatë prajmit të së shtunës, ku ishte si iftuar special në spektaklin e Big Brother VIP 3. Përveç se prezantoi këngën e re, ai u fut edhe në rolin e opinionistit, teksa në reagimin e tij ka një mesazh për fansa që e komentuan si mendjemadh. Faleminderit të gjithëve për dashamirësinë dhe pritjen e ngrohtë, gjithashtu i kërkoj ndjesë atyre që u duke mendjemadh. Thjesht po them kënd vështrimin tim. Tek e fundit nuk jam opinionist, por thjesht një ish banor, shkruan Luiz Elli. Gjatë prajmit, Luiz Elli ka komentuar se si është të jesh në rolin e opinionistit, duke e krahasuar me edicionin e vjetshëm. Ai tha se Arbri i ka thënë që është një pozicion i vështirë, por këngëtari nga ana tjetër nuk la pa përmendur edhe Jacqueline Lekatarin, ku njëkohësisht thumboi edhe Ledionin, duke e thirrur me emrin e Arbanës.